Mirë, do të vijojmë të flasim pikërisht mbi risit e maturës 2023, mbi notën mesatare, sa prej maturantëve kanë marrë notën maksimale 10 për këtë, kam në studio gazetaren Ortensa Budla. Ortensa, të përshëndes. Përshëndet. Paraprakisht doja që të të pyesja cilat ishin risit e maturës 2023. Atëherë, këtë vit matura 2023 u mbyll shumë qetë. Nëse të krahasojmë me vitet e kaluara, ku jemi mësuar, ku shikonim që pas çdo provimi maturantë i drejtoheshin Ministrisë së Arsimit për të ngritur problematikat e tyre. Këtë vit nuk ka pasur problematika, kjo për shkak të risive. Një ndër çështjet kryesore që ka qenë shpeshherë problem dhe vitet e kaluara dhe këtë vit mori një zgjidhje është rivlerësimi i tezës, që do thotë maturantët kanë të drejtë brenda datës trekurit të kërkojnë një rivlerësim të tezës së provimit nëse mendojnë se nuk është bërë vlerësimi i duhur i tij. Më pas do të jenë dy mësues të lëndës, të cilët do të merren, do të caktohen, do të angazhohen për të bërë një rivlerësim të tezës dhe do të shikohet, do të shihet nëse nota e marrë nga nxënësi është e merituar apo në disa raste duhet marrë parasysh dhe ndoshta mund të jetë një tolerim që kanë bërë mësuesi dhe do të rezultojë një notë më e ulët se ajo çfarë ka marrë, që do duhet të mbaj notën e dytë. Risi tjetër ka qenë kryerja e provimeve në ambiente të hapura. Kjo gjë ka shmangur le të themi pa rregullsitë e takon mësuesve dhe të cilët duhet të shikonin klasën, por duhet të shikonin edhe ndoshta edhe një klasë tjetër, ka pasur një numër më të shtuar të administratorëve dhe ambientet e hapura këtë vit pra provimet janë kryer në korridore dhe në palestrat e shkollës. Ka qenë një lehtësi, është risi dhe vëzhgimi me kamera sigurie për të shmangur çdo incident dhe çdo parregullsi, pa kënaqësi që mund të kenë nxënësit, pasi çdo gjë ka qenë e filmuar. Megjithatë, pavarësisht masave, duket se sërish teza ka dalë 15 minuta teza, pas. Teza ashtu siç ndodh çdo vit, ka dalë sërish nga provimi në provim, duke u shkurtuar ora e daljes së tezës, nëse në provimin e parë me një qershor të gjuhës së huaj dolin pas 20 minutash, sot teza doli rreth 15 minuta pas nisjes së provimit. Një ndër teza, sepse në 30 minutën e parë kanë dalë të gjitha tezat e provimit të lëndëve që kanë zgjedhur maturantët për të kryer, pasi sot është kryer provimi i lëndës me zgjedhje. Një ndër risit, provimet e çanta për maturantët me aftësi ndryshe, një pikë shumë e rëndësishme kjo. Deri në këtë moment maturantët me aftësi ndryshe, të gjithë nxënësit me aftësi ndryshe në fakt kanë kryer provimet të njëjta si nxënësit e tjerë, por këtë vit janë 170 nxënës me aftësi ndryshe që kryejnë provimet të krijuara posaçërisht për aftësitë e tyre. Një tjetër risi, edhe vjet ndodhi, në fakt është izolimi i mësuesve për hartimin e tezës, por këtë vit mësuesit kanë dalë nga ngujimi i tyre në thonjza pas përfundimit të provimit. Sa orë përpara ngujoheshin nëse do të? Një javë përpara. Një javë përpara për të shmangur të gjitha parregullsi, për të shmangur këtë daljen e tezës, ku deri më tani teza, le të themi, është një arritje nëse do shohim nga ana e Ministrisë së Arsimit që teza nuk doli para nisjes së provimit. Në momentin që teza ka dalë pas nisjes së provimit, sigurisht që Ministria e Arsimit shpeshën deklaratat e saj ka thënë se ka rënë në gjurmët e personave, po ka nisur negociatat, por po bëjnë verifikime të duhura dhe deri në këtë moment ne kemi thënë që të gjitha tezat kanë dalë nga i njëjti portal, si vjet, si këtë vit. Kam një pyetje, lutem shkurtimisht, ka pasur hetim vjet Ortenca? Ka pasur hetim, por nuk kemi pasur një emër konkret, edhe këtë vit nuk kemi një emër konkret. Megjithatë, është e njëjta dorë, siç është shprehur dhe ministri i Arsimit Kushi, është e njëjta dorë që publikon tezat nga viti në vit. Tjetër pikë e rëndësishme, testimi informatizuar për programin mjekësie për gjithë. Të gjithë maturantët që do duhet që do duan të zgjedhin mjekësinë e përgjithshme, do duhet të kryejnë edhe një provim tjetër digital i cili do të jetë është merret kjo masë. Është një risi e këtij e kësaj dege për faktin sepse mjekësia e përgjithshme është një degë shumë e preferuar, madje një tjetër nëse do të ndalemi te mjekësia e përgjithshme, të gjithë studentët e mjekësisë së përgjithshme e kanë me detyrim e kush që duhet të punojnë 3 vite në Shqipëri, më pas të dalin jashtë. Pra duket në një farë mënyrë më shumë se sa risi mas nga ana e qeverisë për të mbajtur një ndër masat, po. Dhe kemi dhe heqja e fletë përgjigjes së provimeve, kanë qenë ato teza fletat e zgjidhura ku shpeshherë nxënësit ngatroheshin dhe i çonin drejt Ministrisë së Arsimit përgjigjet, pasi një përgjigje mund të ketë zgjidhje të ndryshme, por përfundimi duhet të jetë i njëjtë. Këto kanë qenë rrisit e këtij viti ku duhet thënë që kanë shmangur pa kënaqësi. Deri me datë 3 korrik, maturantët kanë të drejtë të ankimojnë tezën, fletën e tyre të provimit për të parë nëse kanë marrë apo jo vlerësimin e duhur. Deri në këtë moment ne kemi të dalë notën e anglishtes dhe notën e gjuhës shqipe dhe letërsisë që ne do ta shohim tani. Po, përpara se të shkojmë tek gjuhë letërsia, tek gjuhë shqipe dhe letërsia.
30.000 maturant, më pak se vjet, më shumë? Më pak, vjet, rreth 30.000 kanë qenë këto vit, vjet kemi pasur rreth 33.000 maturant. 33.000. Që kanë marrë pjesë në provimin. Dhe përsa i përket mesatares, nëse do të shohim të gjitha provimet, ka qenë më ullët se vjet, sa ka qenë ajo këtë vit? Jo, vazhdem të mbetemi në të njëtat shifra, nota mesatare është 7.37. 7.37. Rreth notës 7 ishte dhe sa i takon provimit të gjuhës së huaj anglishtes. Këtë vit janë më konkretisht 27 1180 maturant, të cilët kanë kryer provimin e gjuhës shqipe dhe letërsisë, ku ka 444 maturant mbetës, pra që kanë marrë notën 4 dhe zhgënjyese, do thoja, është fakti që kemi 15 maturant ekselent në të gjithë Shqipërinë që kanë marrë notën 10. Unë do të thoja zhgënjyese, por nëse do të krahasojmë shifrat me 10, vjet kemi pasur vetëm 2. Kështu që është një lajm i mirë për mësuesit e gjuhës shqipe dhe letërsisë, por në tërsi është një lajm nuk është pozitiv, fakti që ne kemi vetëm 15 maturant ekselent në gjuhën shqipe dhe letërsinë. Në fakt këto rezultate kanë qenë të paraprira nga vetëm mësuesit e gjuhës shqipe dhe letërsisë për vetë faktin, sepse në tezat paraprakisht ato kanë kryer provime, vihere fakti që nxënësit kanë harruar të shkruajnë shqip. Gatronin fjalët, termat në anglisht për kthenë në shqip, por siç e dim nuk është se janë të njëjta rregulla dhe kjo gjë vihere më së shumti në Esenda, e mendoj se Estea ka qenë ajo që mund të ketë ulur akoma dhe më shumë pikë maturantëve. Ka penalizuar, po. Ka penalizuar. Ka qenë një problematikë që ka ngritur mësuesit dhe rezultatet janë më së të qarta. Nëse do të flasim për kalueshmërinë, është jemi në rezultate të mira, 98.37%, ndërsa nota mesatare është 7.37%. Jemi në të njëjtat ujëra me notën mesatare të gjuhës së huaj. Po. Nëse do të bëjmë një krahasim, është grafiku tjetër me gjuhën shqipe dhe letërsinë në maturën 2022. Kemi 2 maturant me notën ekselent, ndërsa kemi një rritje, kemi pasur një numër më të madh. Po, numër më të lartë. Këtë vit kemi një ulje të nxënës dhe mbetës. Vjet kemi pasur 1919 maturant mbetës, pra me notën 4. Këtë vit 444. 444, sigurisht që është një lajm i mirë, por nëse do të flasim, bëhet fjalë për gjuhën shqipe, ku nxënësit çalojnë, nuk dinë të shkruajnë dhe nuk dinë të kanë harruar së pari të shkruajnë në mënyrë me drejtshkrim. Hortensa, mund t'i atribuojmë të shifër pra të maturantëve mbetës edhe pandemisë, nuk ka qenë fokusi i duhur për sa i përket mësimit? Jo, edhe pse koha e pandemisë 2021-2022 sigurisht pati dhe ato problematikat e reta, por përsëri mësimi është bërë. Tezat janë marrë, ushtrimet janë marrë, lëndët janë kryer të gjitha, kështu që nuk mendoj se kjo gjë është, mendoj se është jo një angazhim i duhur dhe një angazhim i nxënësve maturantëve sa i takon notës, sa i takon provimeve, pasi shumë prej këtyre provimeve janë dhe një pikë kyçe sa i takon pikëve që duhet marrin për universitetet, ndaj duhet pak angazhim pak më i madh nga maturantët. Tezat e provimit kanë qenë të ndara në nivele, niveli i ulët, mesatar dhe niveli i lartë, por megjithatë dhe nëse do të flasim për shifrat e këtij viti, 15 maturantë në gjithë Shqipërinë me notën 10, nuk ka qenë, nuk është në mendimin tim, por dhe nga komunikimet e mësuesit, një rezultat i mirë dhe i kënaqshëm. Po, Hortenza, kemi një letë tjetër? Jo. Kemi përfunduar këtu. Tu janë, këtu janë rrisit, po. Cilat kanë qenë lëndët e preferuara, më pak preferuara këtë vit? Këtë vit le të themi që thuaj se të gjitha lëndët janë preferuar, duke filluar që nga qytetari, psikologji, që nga ekonomia dhe biologjia që kanë qenë lëndët më të preferuara nga nxënësit, kimia, fizika, ka pasur thuaj se të gjitha lëndët janë zgjedhur nga të gjithë nxënësit, por sigurisht në bazë të shifrave, biologjia dhe ekonomia kanë qenë ato lëndët më të preferuara. Biologjia për shkak se sigurisht shumë të maturantëve shkojnë drejt mjekësisë së përgjithshme, por dhe ekonomia në bazë të preferencave të tregut, pasi këtë vit maturantët, le të themi, kanë studiuar tregun dhe kanë zgjedhur ato degët që ndoshta mund ta kishin pak më të sigurt notën 10, një notë më të mirë për të pasur dhe lehtësi sa i takon marrjes fitimit të një universiteti. Qartë. Hortensa, të falenderoj shumë për gjithë informacionet.